Përshëndetje, miqtë e mi të vegjël. Mirë se erdhët në përralla me Z. Sot do të lexojmë një përrallë shumë interesante e titulluar Maçoku me çizme. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin ton. Na ishte një herë një mulligji që kishte 3 djem. Kur vdish, u la trashëgimtarëve të tij shumë pak gjë. Djali të madh i takoi mulliri. Të dytit gomari, ndërsa më i vogli trashëgoi një maçok dhe 3 monedha të arta. Çfarë të bëj unë me një maçok dhe 3 monedha të arta? Ankohi djali. Im zot, mjaftu ankove. Bën mirë të sigurosh ca rroba të bukura dhe një palçizme, i tha maçoku. Djaloshi e dinte që maçoku i tij ishte shumë i zgjuar. Prandaj, u nis nëpër në qytet të blinte gjithçka që ai kishte kërkuar. Kur maçoku mbathi çizmet, djali ia dha gazin me të madhe. Tani u bëre vërtet maçok me çizme, i tha buzagaz. Maçoku hodhi krave një thes të madh dhe doli fushave për të kapur ndonjë lepur. Gjithmadhështi dhe elegancë, maçoku me çizme shkoi t'i bënte një vizitë mbretit të atij vendi. Madhëri, im zot, Markezi Karabashit ju dërgon këtë dhuratë. Oh, sa më pëlqen lepujt, thot mbreti. Megjithse nuk më kanë zënë veshët ndonjëherë emrin e këtij mbreti, Markezi Karabashit, dërgojini atij gjithsesi falënderimet e mia. Duke e ditur që mbreti ishte një lupës i madh, maçoku vinte për ditë me dhurata të reja. Lepuj, thëllëza, madje edhe fazan. Zotëria juaj është shumë zemërgjerë, do të doja ta njija, tha mbreti. Dinakëria e maçokut nuk njihte kufi. Një mëngjes, duke e ditur se karroca e mbretit do të kalonte pranë lumit, e bindi djalin që ta ndiqte pas. Shpejt, shpejt, zhvishu dhe futu në ujë, i thot maçoku. Po shumë ujë ftoht, kundërshtoi djali, e megjithse bëri ashtu siç i tha maçoku. Ndim, ndim, Markezi Karabashi po mbytet, filloi të uloriste maçoku. Britmat e tij dëgjoi edhe mbreti, i cili kur pa djalin të zhdukej në lum, urdhëroi rojat e tij për ta ndihmuar. Ndërsa maçoku i kallëzonte mbretit se si disa kusar ja kishin vjedhur rrobat zotërisë së tij, Markizi Rem u njo me vajzën e mbretit, princeshën e ëmbël Ermelin. Princesh, mos mendo se kam zakon të paraqitem kështu gjysmë dlakurish damave, por kam dirin t'ju takoj. Unë jam Markezi Karabashit. Hipni në karrocën time, Markez, e ftoi mbreti. E ndërkaq, porositi shërbëtorët t'i jepnin djaloshit një palë rroba të reja. I kënaqur që i eci kjo hile, maçoku nxitoi përpara karrocës dhe filloi të parapërgatiste njerëzit. Rrugës hasi ca fshatar që ishin futur punës për korrjen e grurit. O njerëz të mirë, o njerëz të mirë, u thirri me zë të lartë. Pas pak këtu do të kaloj mbreti. Në qoftë se ju pyet, përgjigjuni të gjithë që këto toka i përkasin Markezit të Karabashit. Nëse nuk bindeni, do t'a pësoni keq. Kështu urdhëroi maçoku e të gjithë ju bindën. Maçoku përshkoi kështu gjithë krahinën, duke ju përsëritur të gjithëve të njëjtën porosi. Pa pritmas, së largu u shfaq një kështjellë mrekullueshme. Cili është i zoti i kështjellës? Pyeti ai dy të rinj fshatar. Mos shkoni atje,
i than dy të rind, atje banon një katalan, ka për t'ju kolofitur sa hapen bëllësyt. Që sot e tutje, urdhëroi Maçoku, ju do të thoni që ajo kështjell i përket markesit të Karabashit, me katalanin, me remun. Maçoku guximtar trokiti në portën e kështjellës. Portën e hapi një shërbëtor, i cili e çoi drejt te katalani. Ky ishte i madh, i bëshëm, dhe dihet që mund ta përlante me një kafshat Maçokun me gjithë çizme. Madhëria juaj, filloi të tregonte Maçoku, është një nder shumë i madh për mua të takoj një zotëri të sërës tuaj. Katalani, i çuditur nga kjo sjellje e Maçokut, nisi të dëgjonte me kureshtje. Kam dëgjuar të thonë se ju dini të bëni magji të jashtëzakonshme. Ashtu është, vërtet, more Maçok. Unë mund të shndërrohem në çdo lloj kafshe. Në atë çast, një ulëri me fuqishme bëri të dridheshin muret e kështjellës. Katalani ishte shndërruar në një luan të tmerrshëm. Qënka e mahnitshme kjo që bëni ju, përpoq të thoshte me zor Maçoku, sepse në të vërtet ishte tmerruar nga habia. Më kanë thënë se mund të merrni edhe formën e një kafshe shumë të vogël, i thot ai tinzar. Për shembull të një miu. Mua më duket e pamundur. Nuk është e pamundur, klithi katalani. Ai sa hapë mbyllsyt u shndërrua nga një luan gjigande i tmerrshëm në një miush të vogël. I shpejt si një vetëtim, Maçoku me çizme u hodh përsipër koçomiut dhe përlau sa hapë mbyllsyt atë. Kështjella tashmë nuk i përkiste askujt. Katalani ishte ndërruar në mi, që më pas e hëngri vet Maçoku me çizme. Ndërkaq, mbreti vazhdonte shëtitjen. Pa pritur para ti, u shfaq kështjella madhështore. Ajo që më parë i përkiste katalanit. Karrocier, ndalo. Dua t'u bëj pyetje atyre dy fshatarve. Zotërinj, kujt i përket kjo kështjell mbi kodër? Pyeti mbreti dy djemë të rinj. Dhe ata ju përgjigjen një zëri, ashtu si që kishte mësuar Maçoku. Markezi të Karabashit. Markez, ju pas keni një kështjell të shkëlqyer, s'kam par kur një të tillë, i tha mbreti i hutuar fare. Nuk më pritet derisa ta vizitoj kështjellën, dhe urdhëroi karrocierin të merrte rrugën që të çonte në kështjell. Markezi mori për dorë princeshën dhe shoqëroi për në sallonin e madh të festave. Aty i priste një pamje pazakont. Tryezat ishin shtruar me pjata të mrekullueshme, plot me ushqime të shishme. Urdhëroni madhëri, ejani, uluni, i tha Maçoku me përzemërsi. Ndërsa mbreti kënaqe me ushqimin, markezi dhe princesha shkëmbenin premtimet e ëmbla. Kishin rënë në dashuri. Mbreti, që kishte qenë i pranishëm në lindjen e kësaj ndjenje të bukur, i thirri: Markez, ka qenë një nder i madh për mua që më pritet me kaq zemërgjërsi. Por shoh se dhe zemra juaj tashmë i përket vajzës time. Mund të martoheni që nesër. Keni bekimin tim. Si që ndodhë në këto raste, u bë një dasë madhështore. Të gjithë thëftuarit këndonin e valzonin të gëzuar, por më i gëzuari nga të gjithë ishte Maçoku me çizme. Ati i që bërë zemra malë për të Zotin. I biri i mulliqiut nuk ja harroi kur Maçokut të mirën që i bëri.
tokë me markezin e Karabashit dhe princesh Ermelinën, maçoku i zgjuar, kaloi një jetë të lumtur e të gëzuar. Faleminderit që na dëgjuat, miqtë mi të vegjël. Tani mund të kaloni në videon tjetër për të dëgjuar përradhën e radhës. Ju përshëndes!